Enada Hoxha tregon si ka rifituar ekuilibrin pas ndarjes nga Gervaso. Balerina dhe koreografja e njohur shqiptare Enada Hoxha ka ndarë një rrëfim të sinqert për jetën e saj pas ndarjes në skenë dhe në jetë nga Gervaso. Ftuar në një emision, ajo foli me emocion për mënyrën se si ka arritur të rikthejë ekuilibrin dhe forcën, duke i gjetur shpëtimin tek arti dhe dashuria e njerëzve që e rrethojnë. Puna ka qenë ilaçi im, tha Enada me siguri dhe qetësi. Falsaj çdo gjë po kalon më së miri. Puna më ka ndihmuar të qëndroj fort dhe të përqendrohem tek ajo që di të bëj më mirë. Në intervista e thekson edhe vlerën e mbështetjes njerëzore në periudha të vështira. Në këtë botë vim vetëm dhe largohemi vetëm. Duhet jemi falendërues Zotit për njerëzit që na duan fort dhe na mbështesin. Un kam në krah njerëz të jashtëzakonshëm, u shpreh ajo me mirënjohje. Ky rrëfim erdhi pas deklaratës së ish partnerit të saj Gervaso, i cili kishte folur më herët për arsyet e ndarjes, duke përmendur ambicien ekstreme si një ndër faktorët kryesor. Enada megjithatë ka zgjedhur të fokusohet tek e ardhmja dhe tek forca që i jep arti. Ajo e përmbylli intervistën me një mesazh frymëzues që u bë shpejt viral. Arti të shëron, puna të mban gjallë dhe dashuria e njerëzve të jep kuptim. Kjo është formula ime për të ecur përpara.